Ç'i me. Ç'i me vëlla. Ç'i me vëlla. Ç'i me vëlla. Shifi, jo, jo, s'jam afruke gjella unë. Ja, ja, ku, ja. S'jam afruke gjella unë, jo. Ja, ku. S'jam afruke gjella unë. S'jam afruke gjella unë, jo. Arruja. S'jam afru. E t'fash, më t'afon jo afru gjella. Po s'jam afru. S'jam afru. Nuk e di. S'jam afru. E ke shumë gabim. Ka të hash bu, ka të hash bu. Ka të hash bu. Kus ka la dure dhe? Po kus i ka la më? O, i kjo që ka kalamon fare për zote. Së marrë më së përgjegjë, më sa bu. Po në lodhi veshët mi? Një i ku ha bu një të luet. Një i ku ha bu një të luet. Kjo, unë që bëjmë bashkë mu të sënë. Një i ku ha bu një të luet. Vje, së më jo, ja. Sem çuat na buka. Sa e flasun gabim, gabim. Turp keni se mos më flisni me gol. Dua të më flas vit një rit, më flasni me gol këtu as i laf. Turp keni. Në lam pa buk në lam. Në lam dhe shpirin. Pa buk. Pa buk. Ajna do së të seks. Kishim 4 patate ishe. 6 patate vogla. I dorë makarona. Ajo që ishte 2 qep. Në vërtet e çuditshme, si e ka ndalë 15 vjet? Si e ka ndalë? Kjo është, po pse mendon se e ka ndalë? Pa i plagu i vjetër kur e ka thënë shprehjen e ka thënë se. Jo ma pak tencere. Po është metaforike se vërtet nuk është besoj. Ku ti thu? Po. A ka e kuptim ajo, po kush e kupton thuj? Po pra është metaforike. Në ndërmë, ja. Pa buk. Pa buk. Rinesa, dush. Alim dhe. Unë bëllë, dush. Unë gjithë të kanë bëllë. Unë bëllë. Alim dhe. Ku shë kalonë që të ashtu? Ki që? Nuk e di. Nuk e që është lollës më nga mëra. Êshtë pjata jote, Lolo? Lolo, nuk jam Lolo. Loli. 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 Lola, Loli, Lolo, Loli, Loli, Lulu. Një balans me ema. O, ti pëturit me kapej, lahat i tukë. O, ti pëturit me kapele. Iq nga putët. E unë dhe... Ti qëni me kapelë. O, ti qëni me kapelë. Aje ti këto. Ja, mu më vish pak, doktor. Aje ti këto. A që këmë dhamë, vla. A ti heqë unë grafë? Po, po, skatë. A më shkretë dhe kush. Kush do spetës, a? Isha lash dikës. A, isha dikës ishë të gjojë. Ta? Isha dikës ishë të gjojë. Unë dikë si du. Janë shumë. Janë shumë. E di që dikë si shkrindim ljurën, no? Kësua, shkrinje imunit. E di, po janë shumë. Në mund për shkrinje imunit. Merë një speca ku shi do, ti marajmë dhe këtë. Po si deshët ja hangë.
Qa ke ikim për? Shqimarën e dorë, po se beshë një marën e jonë. Jo, për edhe mëro me pashtë që i lanë, asë një që janë. Jo, shumë djekë. Jo, e disa kejsh bëjmë për politin e ta. A dojnë së kësit të nga bukëna? Hajde. Ka të më ka urdo në kështë të një një orë lërë. Baba, më të fleja tre orë gjumë, ke problem? Ja. Po deshe fleja urdin të fusë në burga, që ja. Unë e fleja gjumë.